në zbatim të nenit 92 të kodit zgjedhor. Ekspertët kontabël të regjistruar pranë Institutit të Ekspertëve Kontabël të Autorizuar IEKA, përveç kushteve të përgjithshme të ushtrimit të profesionit, duhet të plotësojnë edhe këto kritere. Të ushtrojnë profesionin e ekspertit kontabël jo më pak se 5 vjet. Të mos kenë marrë masë disiplinore, vretje me shënim në dosje ose pezullim të përkohshëm gjatë ushtrimit të profesionit e ekspertit kontabël. Të mos ketë qenë i zgjedhur në struktura drejtuese të ndonjë partie politike në 5 vitet e fundit, të mos ketë qenë kandidat i mbështetur nga ndonjë parti politike apo koalicion në zgjedhjet pararendëse, të mos ketë marrëdhënie kryeshie të afërt ose gjinie deri në shkallë të katërt me kryetarët dhe drejtuesit e tjerë më të lartë të partive politike, të cilat në fakt do të jenë edhe objekti i auditimit. Pas shfaqjes së interesit nga ekspertët kontabël pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, përmes një shorti transparent në mbledhjet publike të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do të hidhet shorti ku do të përcaktohen edhe ekspertët që do të bëjnë auditimin e fondeve të përfituara dhe të shpenzuara gjatë vitit kalendarik 2016 nga partitë politike. Auditet e interesuar duhet të dorëzojnë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve brenda datës 15 mars këtë dokumentacion. Kërkesa aplikimi dhe deklaratën në shkruar nga kandidati lidhur me kriteret e përzgjedhjes dhe kriteret që unë sapo citova më lartë. Janë të lutur të gjithë ekspertët kontabël të licencuar që të aplikojnë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe të japin kontributin e tyre në realizimin dhe respektimin e këtyre dispozitave ligjore dhe të kësaj detyre të rëndësishme që na ngarkon ligji. Ju faleminderit.